23 shtatori ka përkujtuar 75 vjetorin e pushkatimit të intelektualit shqiptar Lazar Fundo, i dënuar me vdekje nga Kominterni Stalini dhe i ekzekutuar nga komunistët shqiptar. Lazar Fundo lindi në 20 mars 1899 në Korçë, mësimet e para i mori në Vendlindje, kreu liceun francez të Selanikut, u diplomua për drejtësi në Paris. Në vitin 1923 u kthye në Adhem me profesionin jurist, ndërkohë që mori pjesë në Shoqërinë Bashkimi. Pas vrasjes së Avni Rustemit në vitin 1924, u zgjodh kryetari saj, drejtoi dhe gazetën Bashkimi. Në mbarim të dhjetorit, kur qeveria demokratike e Noli Tra u largua nga dheu për në Itali, Austri, Gjermani, Francë dhe Rusi. Gjatë kësaj kohe bashkëpunoi me gazetën nacionalistëve shqiptar Liria Kombëtare, u diplomua për filozofi në Moskë, mandej dhe leksione të kësaj lëndet në Leningrad. Më 1934, i dënuar me vdekje nga Kominterni o Aratis nga Rusia, jetoi fshehur në Francë, Belgjikë, Zvicër dhe Gjermani. Në vitin 1939 u kthye sërish në Adhe për të marrë pjesë në rezistencën kundër pushtuesve italian, por në vitin 1941 u arrestua dhe më shumë të tjerë u internua në Ventotone të Italisë. Në 23 shtator 1944 mbylli syti pushkatuar nga partizanët shqiptar në Kolesian të Kuksit. Në vitin 1995 u shpall martiri demokracisë.